Rustem, përshëndetje. Përshëndetje të gjithë. Përshëndetje. Urojmë suksese me ekipin e Ballkanit, natyrisht jeni krye tabelës së klasifikimit dhe po bëni mirë në këtë sezon. Shumë faleminderit. Arditin Hilën e kemi dhe këtu, e ka prekur, i ka prekur ato fusha, ka luajtur në Kosovë, edhe pak më parë po flisnim për futbollin atje. Si po bëni ju dhe si po shkojnë të gjithë futbollistët që janë nga Shqipëria dhe po luajnë në Kosovë? Po, dëgjova Arditin, pak a shumë e tha që ndryshimi se ku është futbolltar e kotar. Po? Po, ne futbollistët që kemi arritur kampionatin shqiptar, kemi arritur me për 7 shpejt, po kras pak të më përtarë që janë të ekipi im. Edhe po shkojmë e tani, kampionati po shkon siç donim ne dhe kemi edhe një ndeshje këtë javë dhe mbyllim to dy fazat që shpresoj ta fitojmë këtë ndeshje, të bëhet një mbyllje siç duhet. Do vike me pushime në Shqipëri, më duket. Po, po. Atëherë do vish në studio, kur flasim nga afër. Po, me kismet do vim. Ku paguajnë më mirë, në Kosovë apo në Shqipëri? Po, se di, për ekipet tjera, për të ekipi që jam paguajnë shumë mirë dhe kjo ishte edhe një nga arsyet që kemi ardhur në Kosovë, unë dhe Stivi. Rustem, atje ke edhe Stivi Frashin, apo jo? Po. Besoj që në mbrojtje është po shkon mirë Ballkani. Po, kemi shku, dhe tani kemi shku shumë mirë, me thëmë drejten, kemi pësuar pak gola dhe... Po nuk është vetë mbrojtja, mendoj që gjithë ekipi po luan shumë mirë ke faza mbrojtjes. Qarë. Që kështu, sepse, si që tha dhe Arditi që Shqipëri luat më mirë nga ana taktike. Po. Po, edhe këtë vit po shikoj një ndryshim nga gjërat që kam dëgjuar edhe më përpara, që kam filluar të luajnë edhe këtu nga ana taktike, sepse edhe trajnerët janë më shumë brezëri dhe mendoj që kjo ka pas një ndikim ke kjo pjesë. Sa e vështirë është, le të themi, ambientimi? Okej, shqiptar këtu, shqiptar atje, po në njerë edhe nga Shkodra në Vlorë, ndryshon klima, ndryshon gjua, ndryshon zakonet, ndryshon traditat. Sa e vështirë është ambientimi në futbolin kosovar? Pavarësisht se në dy anët janë shqiptarë. Pa tjetër që është e vështirë, si që the dhe ti, shko varet edhe ekipi ku shkon, varet si presin, varet edhe grupi, që është, taj, ne na kanë ndihmuar edhe eksperienca që jemi për 7 më shpejt edhe klubi, me thonë, prejtë na ka prisë shumë mirë, janë njerës që e dashurin sportin, futbolin, edhe na kanë prisë shumë mirë edhe rritarët gjithë. Ne kam bërë më të letë pjesën shtatis. Okej, atje vishesh më trash se shftot? Po, këtu jam brënda shpi dhe... Jo, nuk po plasë për sot, po plasë do më thënë gjatë stërvitjeve, bje borë, që ti jem suar në durës atje, bugur, bregdet, kohë e mirë. Klima është më eftot, jo më larkë kishin deshe me Drenicën edhe... Ishte më të vërtet shumë thot edhe kushtet nuk ishin shumë të njëra. Qartë, me gjatë, keni një loj networku, lojtarët e kategorisë, letë themi, që vinë nga Shqipëria, nga qytetët Durrës, Tirana, Vlora, këtë dihun, atje që luani në Kosovë, jeni bashkë takojni? Jo, me thot drejta vetëm kur luajnë ndeshjet, sepse nuk është se na bjenë të jemi takuar, se... Për luajmë deshe që mund të takohemi. Po. Ose në i rast për se di. E kuptoj. Do më thënë, qa po kuptoj, kalon mirë. Keni në i pytje për Hoxhën? Ja, i rojmë suksese atje. Faleminderit. Ardita, në i gjithë do t'i themi me që i kemi Rustemin? A i dhe këtu ka qenë në ta shumë mirë. Si? Inshallah këtë vit dalë një kampion, sepse... Ka është dhe Rustemi, unë kam dhëtë me Rustemi. E di se si fitohet kamenati, eksperiencën e ka. Po, po, shpresoj që ta fitohet Ballkanin. Për nga ana financiare, për nga ana financiare, e uroj Rustemin të ri atje, po për nga ana sportive, na duhet këtu se është një vlerë shtuar e kamenati shqiptar në mungon. Normal, nga mbrojtësat e mirë që ka pas kamenati. Për fjallet. Oke, Rustem, të falenderojmë për këtë ndërryrje. Falenderit juve. Knajsi që ishim bashkë, natyrisht herën tjetër do jemi në studio kur të vish tu në Shqipëri.